Na tregu diçka për personazhin të tënd tek filmi I Love Dropoja me Erman Mamaqin. Si ka mundësi more një sekondë një. Pse s'mund t'rinim dhe këtu pa e thënë këtë gjë, po. Diçka do na thuash. Si ka mundësi more vlla? Që unë Dropojana nuk morën atë film. Po mirë, aty s'ka si Dropojana, për veçariores. Ariu, është vërtet, se bëj shaka, bëj shaka. Atëherë filmi I Love Dropoja që del me datë 29 premierë në Pallat Kongrese, në Pallat Kongreseve, vetëm Ermali bën këto gjëra, kështu që kujdes këtu. Un kam një karakter, kam njërin prej dy vëllezërve të vajzës Dropojane, pra të Ariolës, Ariola Demirit, që jetojnë në Angli, si çdo kuksian dhe Dropojan, po themi. Njëri vëlla është një diçka më e sërtë dhe bën lek, kurse tjetri vëlla, që jam unë, është një repist i panjohur. Vërtet? Po jam një repist atje që harxhoj lekët e vëllait duke bërë këngë. Duke bërë këngë për makinat e mia. Kemi se vllai, pra. Sa herë që kam një makinë të re, bëj një këngë. Se aty ashtu e them në dhënë film. Si u ndjeve në shëngjërim? Kisha ka pa luajtur? Pa luajt film, kisha që të filmi Simon. Me Gjos Liram. Që i bje praktikisht 2 vjetë, 3 vjetë? Jo, ka një. 4, me 3-4 vjetë? 6 vjetë. Ashtu? Do t'jen 2013 me sa me menu. 2013-2014 me sa me. Shui bje, pa. Okej. Ndihesh mirë gjithmonë, filmi është ambient të shpun shumë e mirë filmin. Do të thonë nuk është si teatri, nuk është as stresuese, të paktën për aktorin, për tjerë të shumë stresuese. Patjetër po. Për regjisorin e për pjesën teknike për staffin. Kurse për neve u xhirova edhe në Valbon, kështu që kisha një 4 ditë kështu për qefin tim. Po besoj, unë nuk e kam parë filmin, i thash Ermalit nuk do ta shoh sepse do ta shoh në premierë. Por sipas Ermalit është filmi më i mirë gjithë kohërave, si fillon Ermali nga aktorët. Ermali, do ta thonë Ermali këtë gjë. Por unë besoj me çka kam parë unë. Me çka me mënyrën e punës, me stafin, me si thosh me infrastrukturën me cilën është zhgjuar filmi, besoj që është një film shumë i mirë. E si ju pritën të Skenari, fal, skenari është si thosh lëçitur i përpunuar, punuar etj. Qindra herë. Që besoj që ka dalë një film, aktorët luajnë mirë, përveç njërit. Që është kryeministri? Që është po. Okej. Ai bën veten si në jetë, si në film. Si në jetë, si në jetë. Si u pritën Dropojanët në gjatë xhirimeve? Dropojan nuk presin asnjëherë keq Alban, as gjatë xhirimeve, as jashtë xhirimeve. Tash do ta them unë të gjën, po. Dropojanët janë një nga njerëzit më mikpritës që doan dy, un si thosh janë gjithë mikpritës, po dy janë që e kalojnë. Domethënë kthehen bezdi. Dropojan një dhe Skrapalit dy. Për mua. Po. Dhe më thonë, ta transmetojmë shumë. Transmetojmë shumë, o, do e bësh atë, o s'ka, o, va. Nga jërë dhe s'munde mi pijet atë dy dopjo.